Situata e kriminalitetit në vend duket se po mbështetet nga opozita, e kryesuar nga sulmet e ish-kryeministrit Berisha në drejtim të qeverisë. Kjo është bindje e Zef Brozit, ish-kryetari i gjykatës së kasacionit, sot gjykata e lartë, referuar sulmeve të fundit me Tritol, ndaj familjes së ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Në një intervistë me një raport, Brozi tregon pikpamjen e tij lidhur me këtë situatë dhe rolin negativ që voluan opozita në përkeqësimin e situatës. Shpërthimet me Tritol janë një fenomen që gjatë ditëve të fundit janë shfaqur së shumti, ku edhe familja pra e ministrit të brendshëm zotit Sajmir Tahiri është tentuar pra të cënohet. Si e shihni ju këtë situatë të krijuar me rendin në Shqipëri? Kërimi përballë shtetit është i pafuqishëm. Ai bëhet i fuqishëm dhe merr zemër kur ka mbështetje politike. Dhe për fatin e keq, unë nga deklarata që kam gjuar në parlament apo dhe në media të disa pjestarve të opozitës politike, janë të të mershme, bilis ato janë më të rrezikshme se vet aktet e terrorizmit që janë kryer këto dit me eksploziv. Sepse ato e inkurajojnë krimin, frymëzuesi politik, i terrorizmit, i shpërthimeve eksplozive, duhet të shkoj para drejtësisë. Do të kishte shkuar 20 vjet më parë, apo edhe për 2011, 2008 e tjerë. Ashtë koha që ai që okupon parlamentin duke bërë akuza për ministra, për kryeministrin, për pushtetar, për krime, tani të flasë para drejtësisë. Përplasja mes presidencës dhe qeverisë tashmë më nxehtë se kur, por i shkrehun e gjykatës së lartë ka një konotacion politik të theksuar, sepse për Brozin de facto, kreu i shtetit nuk është Bujar Nishani. Presidenti Berisha, ai është president sot, e di që ai nuk është de jure, por në fakt, ai është sot president, pra Berisha është president, është kryer prokuror, dhe është dhe drejtues i një pjesë të mirë të gjyqësorit në Shqipëri. Sa i përket reformës në drejtësi, ish-kryetari i gjykatës së kasacionit shqiptar, sot gjykata e lartë, thotë se edhe pse e vonuar, ajo duhet të jetë rrënjësore. Kjo reformë, sipas Brozit, duhet të nisë me shkrirjen e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, e cila ka rezultuar një vegël politike në duart e pushtetarëve. A duhet të qëndrojë presidenti në krye të Këshillit të Lartë të Drejtësisë apo ai duhet të ketë vetëm një rol honorifik? S'pari mendimi im është që të mos ketë fare Këshilli i Lartë Drejtësisë. Këshilli i Lartë i Drejtësisë nuk e ka kryer misionin e vet. Ka qenë një vegël e bindur në duart e politikës, presidenti të zgjidhet nga populli. Po e njëjta zgjedhje për qytetarëve shqiptar duhet të jetë edhe për kreun e organit të akuzës. Ministria e Drejtësisë ka përgatitur një draft i cili do të shkoj, ose më sakt i ka shkuar Komisionit të Reformës në Drejtësi, ky draft parashikon brenda tij se krye prokurori duhet të zgjidhet me 84 vota ose shumicë cilësuar siç e njohim ndryshe apo 3/5. Ju si mendoni, a duhet të zgjidhet krye prokurori me shumicë të cilësuar apo duhet vazhdoj me shumicë të thjeshtë ashtu siç edhe është zgjedhur deri më tani? Në base do ishte mirë që prokurori përgjithshëm të zgjidhet direkt nga populli. Në përmbyllje të fjalës së tij, Brozi përshëndeti punën e qeverisë ka reformave të ndërmarra, drejt ndalimit të vjedhjes së energjisë elektrike, si dhe reformave të tjera.